Përshëndetje të nderuar teleshikues, kush edicion një lajmë në televizionin 4 Plus. Vëmendja e publiku, ditën e sotme, ishte përqendruar në ngjarjen e bujshme se çfarë do të ndodhë në oborrin e listës të Partisë Demokratike. Ndërkohë që Basha zhvillon në mbledhje me krerët e degëve të rrethëve, për krasit e Berishës, hynë në seli dhe kështu Basha kërkoj ndihmën e forcave të rendit. Tentativa për të zënë selinë e Partisë Demokratike nga ana e mbështetësve të Berishës ishte kryelajmi pazakont për publikimin e të gjithë mediave audiovizive. Ndërkohë që Berisha kishte paralajmëruar orën 12 të ditës së sotme për të mbledhur para selis, mjaft nga mbështetësit e tij, u grumbulluar një orë më përpara, hynë në seli dhe ra në sy thyre e xhamit të derës së brendshme. Ndërsa kreu aktual i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka hyrë në zyrë në orën 8:15 minuta dhe ka pritur orën 12 për të zhvilluar takimin e planifikuar me 71 kryetarë të rrethëve. Numri i mbështetësve të Berishës vazhdon të shtohej edhe ishte parashikuar përcepitimi i situatës nga ana e forcave të rendit. Prandaj rreth godinës u dislakuan 12 automjete të policisë, 2 bote me ujë, si dhe një mjet i blinduar. Zoti Berisha me një grup mbështetësish përshkoi me këmbë rrugën nga shtëpia deri në seli dhe ka bërë thirrje për vetëpërmbajtje, ndërkohë që përkrasit e Berishës përdorin shkallë dhe gur për thyrjen e xhamave. Bashkimi Evropian dhe ambasadori amerikan Yuri Kim janë shprehur të shqetësuar për ngjarjen dhe u ka kërkuar liderëve zgjidhjen me qetësi të pretendimeve për drejtimin dhe zyrave të PD-s. Më në fund gjithçka u fashit në çastin kur kryetari Lulzim Basha kërkoi ndihmë forcave të rendit, të cilën ndërhyjn me mjetet e tyre dhe i detyruan përkrasit e Berishës me forcë që të largoheshin nga oborri i selisë së Partisë Demokratike. Një aksident automobilistik ndodhi mbrëmjen e djeshme në aksin rrugor afër fabrikës së miellit, ku janë përplasur dy automjete. Por fatmirësisht pa humbje jete. Policia ka shkuar në vend ngjarje duke bërë verifikimin e rrethanave që shkaktoi këtë aksident. Një aksident ka ndodhur në unazën e qytetit të Lushnjës tek kryqëzimi i fabrikës së miellit. Dy mjete që udhëtonin me shpejtësi paralel në rrugën kryesore janë përplasur njëra me tjetrën dhe kanë përfunduar në oborrin e një banese duke dëmtuar edhe murin rrethues i cili ka zbutur dhe përplasjen e mjeteve. Mjeti me targa të huaja SG100Y ka goditur dhe ka marrë për para mjetin tip Benz me targa AA250OC. Mjetet janë përplasur dhunë shumë me njëri tjetrin dhe përpasoj janë dëmtuar dy persona të cilët janë jashtë rrezikut për jetën në spitalin e Lushnjës, ndërsa drejtuesi tjetër është larguar nga vendngjarja duke braktisur mjetin në oborrin e banesës. Policia shkoi më një herë në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e shkaqeve të aksidentit, duke evidentuar provat dhe njëkohësisht është duke kërkuar drejtuesin e mjetit, duke ngritur postbloqe si dhe në rrugë operative. Një fëmijë është gjendur i pajet në një kopësht në qytetin e Fierit. Fëmia është çuar i pajet në spital, ndërkohë që policia ka arrestuar edukatorin e kopshtit. Një fëmijë 3 vjeçar është dërguar pa shenja jete në spitalin e Fierit, ndërsa i mituri ka qenë në kopsht. Në momentin që kam rritur në spital, fëmija 3 vjeç nuk ka reaguar. Ndërkohë 3 vjeçarit janë konstatuar shenja në qafë, por nuk dihet ende se çfarë ka ndodhur dhe si qëndron e vërteta mbi ngjarjen e rëndë. Pas ngjarjes, nga morgu i qytetit të Fierit ka folur edhe dajua i djalit të mitur. Ne kemi çuar mëngjes djalin në kopësht. Po. Për të mësuar dhe për të edukuar. Po. Vetëm kur na vjen lajmi tani, hajde se djalin e keni keq. Më marrin në telefon, më njoftoj dhe vim me vrap për në spital në urgjencë. Po. Aty kapim marr takojmë me doktorin. Doktorin që kishte munduar që them në jetë djalin. I them si ke punë e djalit. Ja u shpjegoi doktori? Po, ma shpjegoi. Ne i bëm të gjitha këto, çfarë ishin për të bërë dhe djalin nuk e shpëtuam dot. Më tha që kishte një shenjë këtu në gryk. Për këtë duam drejtësi. Ndërkohë këtë të shtun në pranga është vendosur edhe edukatoria e kopshtit. Në njoftimin e policisë bëhet me dije se specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë në drejtimin e prokurorisë rreth gjyqësor Fier arrestuan shtetasen RB 27 vjeçe banuese në Fier pasi në kopshtin privat ku punonte si edukatore ka humbur jetën aksidentalisht fëmija i mitur 3 vjeç, shëndeti i të cilit duhej të ishte në mbikëqyrjen e edukatores.
Ngjarja e mbushme ku publikuan pagat e 690.000 punonjësve u zbulua se ishte thjesht një kompromis mes autorëve që dispononin këto të dhëna me persona të tretë të pakënaqur e të larguar nga IT. Katër persona janë arrestuar dhe dyshohet se njëri prej tyre punon me një biznesmen rus. Pas një pune hetimore intensive, prokuroria arriti të zbardhë gjithë skandalin e publikimit të listë pagave të rreth 650.000 qytetarëve. Në pranga, përfunduan dy punonjës të IT të drejtorisë të tatimeve, Andi Agaraj dhe Eni Shiriako, si dhe dy përmbaruesit privat, Klodian Sota dhe Enrico Nomi. Nga hetimet rezultoi se Eni Shiriako ishte dërguar të dhonat e pagave kolegut të saj Andi Agaraj dhe më pas ky fundit, u a kishte shitur në berjulla të ndryshme subjekteve private, të cilat i kishi përdorur për interesat e tyre. Sipas drejtuesve hetimor, Agara kishte përfituar shuma 20 deri në 30.000 lekë për çdo database të dërguar. Ishte vetë punojse e administratës Eni Qiriako, ajo që vendosi në dieni e prorin e saj sapo u njoh me shpërndarjen e të dhënave. Kjo pasi dokumenti në formatin Excel përkon me datën dhe orën që ajo i kishte krijuar dhe ja kishte dërguar kolegut të saj Andi Agaraj. Listë pagesat ishin dërguar me email, ndërsa Agaraj, pasi i kishte marrë, i kishte kopjuar në CD dhe ua kishte dërguar dorazi dy përmbaruesve. Në një deklaratë për media, drejtuesja e prokurorisë së Tiranës tha se rasti nuk ka të bëjë me ndërhyrje në sistem, por me shpërdorim detyre. Gjatë hetimit ton, kemi zbuluar që nuk kemi të bëjmë me ndërhyrje në rrjetin kompjuterik, por punonjës të caktuar kanë arritur të shpërdorojnë detyrën me veprimet e tyre, duke dhe më pas të dhënat e siguruara si rezultati punësimit të tyre i kanë shitur në subjekte private. Është arritur të vijnë në parapërgjegjësisë penale dhe dy autorë të tjerë të dyshuar, të cilët janë përfaqësues apo më saktë të punojnë në sektorin privat dhe këto të dhëna i kanë bler nga përfaqësuesit e institucioneve shtetërore. Nga ana tjetër, Imera konfirmoi se po vijojnë hetime dhe për targa dhe patronazhistët se po jeton edhe ushtar të lartë. Ka disa muaj tashmë që po zhvillohet, e nisur që me çështjen e patronazhistëve, për të vijuar më tej me të dhëna personale sensitive siç janë pagat e çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë dhe për të vijuar më tej me targat apo me të dhëna të tjera që mund të bëhen të ditur. Prokuroria dhe policia e shtetit janë në funksion të plot, me veprime të kryera në kohë dhe me objektivitet, në mënyrë që të vendosë për para përgjegjësisë penale cilin do person të përfshirë në një veprimtari të tillë. Të dhënat e pagave të muajt janar dhe prill 2021, së bashku me targat, u shpërndan në aplikacionin WhatsApp. Rasti u konsiderua si një skandal, pasi listat përmbanin të dhëna sensitive. Por nga hetimet e kryera, rezulton gjithashtu se specialista IT, Eni Qiriako, i ka dërguar kolegut të saj edhe listën e pagave të muajt shtator, tetor e dhjetor të vitit 2020. Protestat antiqeveritare në Kazakistan kanë detyruar presidentin e vendit të autorizojnë forcat e sigurisë që të qëllojnë pa paralajmëruar ndaj qytetarëve. Presidenti i vendit mendon se veprimet e dhunshme shtetërore duhet të vazhdojnë derisa të zhduken militantët rebel. Presidenti i Kazakistanit tha në një fjalim televiziv të premten se i ka autorizuar forcat e sigurisë të vendit të qëllojnë për të vrarë pa paralajmërim, ndërsa po kërkon të jap fund protestave antiqeveritare. Presidenti Tokajev tha se ishte marrëzi të negociosh me protestuesit, të cilët ai përshkroi si kriminal dhe vrasës. Udhëheqësi kazak tha se trupat paqëruajtëse ruse janë vendosur përkohësisht në Kazakistan me kërkesën e tij për të garantuar sigurinë. Më herët të premten, presidenti tha në një deklaratë se rendi kushtetues kryesisht ishte rivendosur pas trazirave një javore në vendin e Azisë Qendrore. Autoritetet lokale e ka situatën në kontroll, por terroristët vazhdojnë të përdorin armë dhe të dëmtojnë pronat e qytetarëve. Prandaj, veprimet kundër terrorizve duhet të vazhdojnë derisa militantët të eliminojnë plotësisht, thuhet në deklaratën e presidentit. Agjencia e lajmeve Reuters raportoi se të shtonat me armë zjarri mund të dëgjoheshin ende të premte në mëngjes në Almaty, qyteti më i madh i vendit. Ministria e Brendshme e Kazakistanit tha në deklaratë të premten se 26 kriminalë të armatosur u likuiduan, ndërsa më shumë se 3000 janë arrestuar. Ministria tha gjithashtu se 18 pjesëtarë të policisë dhe gardës kombëtare janë vrarë që nga fillimi i protestave. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vëzhgojnë për çdo shkelje të drejtave të njeriu. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë miropafshim.